Gjendem në lagjen Emshir në kryeqytet, në këtë vend ku testohen kryeqytetasit banorët e Prishtinës për COVID-19, tashmë është mbyllur dhe është ka përfunduar orari ditës së sotme dhe janë testuar rreth 40 qytetarë të Prishtinës që kanë pasur dyshimet e tyre se janë të infektuar me COVID-19. Por, në 24 orëshin e fundit, si pas Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik, kanë rezultuar vetëm 4 persona pozitiv në qytetin e Prishtinës, që është një shifër e vogël, e që po mbretëron kohëve të fundit në kryeqytet, duke pasur parasysh pashtu se numri total i të infektuarve në nivel vendi ka qenë më i vogli në kohën e fundit. Sot do të thotë janë vetëm 14 rastet që kanë rezultuar pozitive me COVID-19 nga 1904 mostra të marra gjithsej në të gjitha komunat e Kosovës. Po ashtu është regjistruar vetëm një viktim si pasoj e virusit korona. Ne biseduam me stafin që është kujdestar në ndrimin e dytë këtu brenda qendrës së mjekësisë familjare në Emshir dhe na thanë se edhe pacientët që kërkojnë ndihmë mjekësore që janë të infektuar ka më pak kohë të fundit dhe se është një lehtësim për stafin shëndetësor që kjo situatë është duke u përmirësuar në aspektin e pandemisë COVID-19. Sipas personave që qëndrojnë këtu, çdo ditë testohen në këtë qendër rreth 35 deri në 40 persona për COVID-19. Do të thotë ditëve të fundit ka një numër të vogël të infektuarve në komunën e Prishtinës, duke pasur parasysh që kjo nuk është qendra vetme që qytetarët testohen për COVID-19, por janë edhe laboratorët privat dhe qendrat e tjera, si që është edhe qendra kryesore pranë Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik. Duke i marur të gjitha këto mostra, ditëve të fundit kanë rezultuar vetëm pak numra që është një shifror, si shifër vetëm me një numër në aspektin e të infektuarve në kryeqytet.